Golçënuesi më i mirë Challenge League-s apo kategorisë së dytë zviceran për sezonin 2012-2013, Armando Sadiku është personi më i kërkuar në futbollin zviceran në këto ditë merkatoje. Sulmuesi i kombëtarës shqiptare është afër transferimit të skuadra nga elita e futbollit zviceran FC Zürich. Sadiku, që tani është lojtari i Luganos në Challenge League, dëshiron një sfidë të re në karrierën e tij, ndërsa mediat zvicerane njoftojnë se ai është duke u kërkuar pikërisht nga ish-kampionët e futbollit në Zvicër, Zürichu. Sadiku ka shënuar 20 gola me Lugano, duke qenë kështu dhe sulmuesi më efikas i futbollit helvetik në këtë sezon. Ai kërkohet edhe nga klubet të Serisë A italiane, ndërkohë që në muajin janar u përfol për një kalim të tij tek Corinthians në Brazil.